Më 29 maj 2023, pamfleti publikoi një lajm të sigurt me burim konfidencial nga kupola e shish për udhëtimin dhe qëndrimin ilegal në Serbi të drejtoreshës së këtij shërbimi Vlora Ramush Hyseni, pa dhënë detaje se me cilët u takua e çfarë bisedoi. 3 ditë pas daljes së lajmit, Sali Berisha e përdori këtë skandal për të goditur Edi Ramën dhe për të ricikluar veten si adhetar, pas dokumentit të publikuar në FBI që provoi se Sali Berisha ka qenë mbështetës i Miloševićit kundër pavarësisë së Kosovës si shtet më vete. Pas përdorjes së lajmit nga Sali Berisha, këtë e përgënjeshtruan tre mediat njohura si qendra zërit të qeverisë, konkretisht tema e Ishik, piramidave dhe koncesionit të thertoreve tashmë Pasha i Bashkisë Saran, Top Channel-i inceneratorëve dhe Dita e Telebingos, pyjeve të Ersekës, tokave të Divjakës dhe koncesioneve të rrugës Durrës Rrogozhin që nga koha e Mondit, Haxhinastos. To media që nëndore me vendime kryeministrore marrin licencë, leje kullash, pasurie miliona lek nga qeveria u përdorën nga Babloku për të mohuar udhëtimin e shefes së shish në Serbi duke publikuar një fotografi të servirur nga portali Kosovar Nacionale i Berat Buzhales dhe B52, që Vlora e Shish më 22 maj ka qenë në ceremoninë e nisjes së stërvitjes Defender 2023 në Shqipëri. Pamfleti nuk ka thënë që më 22 maj Vlora Hyseni ishte në Serbi, por ka thënë që ka udhëtuar për 10 ditë shërbim në Serbi, dhe sipas kalendarit, nga data 22 maj mbas dite, kur është nisur e deri më 29 maj, kur ka dalë lajmi janë 8 ditë, ndërsa kthimi i saj nga Serbia është bërë me urdhër urgjent më 30 maj, një ditë pasi pamfleti publikoi lajmin. Në orën 15:30 minuta të datës 30 maj, ajo ka mbledhur urgjent 11 shefat e sektorëve të shish, të cilëve u ka dhënë ultimatum të zbulojnë se si ka dalë sekreti udhëtimit të saj në Serbi, madje ka angazhuar dhe 4 agent për të nxjerrë info nga pamfleti. Pra mediat e qeverisë dhe media kosovare, Berat Buzhales, miku të afërt të shefe Vlorës së shish, përdorën një fotografi e një datë për të mohuar vizitën e saj në Serbi, ku po i themi me zë të lartë se ka qenë vizitore tek pull në zyrat e shërbimit sekret Serbia. Për këtë skandal, kryeministri që është i vetmi autoritet kushtetues që ka në varësi shish dhe epror i Vlora Hyseni përdori mediat e tij për të krijuar mjegullën e fshehjes së të vërtetës. Por Edi Rama nuk e mohoi lajmin që publikoi pamfleti as më 29 maj, as më 31 maj, kur këtë lajm e përdori Sali Berisha për interesat e veta politike, madje po hesht akoma tamam si çeshti pas skandalit të tij me Gonigal. Është absurde që po hesht edhe presidenti i Republikës si kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, kryetaria e Kuvendit si zëvendës kryetare e këtij këshilli, ministri i Brendshëm, ministria e Jashtme dhe 5 institucionet e larta shqiptare të sigurisë kombëtare për të thënë nëse ka qenë apo jo shefja e shish në Serbi. Po hesht edhe vetë drejtoresha e shish Vlora Hyseni duke mos e mohuar vizitën e saj në Serbi, madje nuk po guxon të thotë as ku ka qenë nga data 22 deri më 30 maj, një ditë pasi pamfleti publikoi lajmin. Nuk po nxjerrin prova as mediat që u përdorën simbuluese të skandalit, sepse për fat të mirë, shërbimet e kufirit kanë një sistem Teams që tregon nëse ajo ka udhëtuar nëpërmjet malit të zi drejt Serbisë e është rikthyer nga ky destinacion, por jo nga Kosova për të mos lënë gjurmë. Por edhe zyrat e shish kanë kamera e raporte ditore prezence të zyra e kontaktit konfidencial që vërtetojnë nëse Vlora Hyseni ka qenë apo jo në punë ato ditë dhe ku ka qenë me shërbim. Ndërsa e vetmja gjë që nuk dim është kjo, nëse drejtoresha e shish Vlora Ramush Hyseni ka përdorur pasaportën e thjesht shqiptare, pasaportën diplomatike kosovare apo kartën e NATO-s PS. Lidhur me etiketimin që televizioni Syri i Gërdecit i bën pamfletit si media qeveritare, po i kujtojmë se jo vetëm jemi më opozitar se ata, por lajmet tona kundër aferave të pushtetit Rilindja po i vjedh ky televizion bashkë me Bacën Sali për të bërë opozitë, siç është rasti i skandalit të shefes së shish. Nejse, kjo pak rëndësi ka se nuk merremi me kiç gjëra si Saliu dhe Syri i të Birit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.